Zotri Mustafaj, mirë se erdhe në studion e Radio Kosovës dhe faleminderit që në nderuat me ardhjen tuaj. U jam unë që duhet ju falenderoj, faleminderit për ftesën, e kam kënaqësi. U organizua nga studio Buzuku në Prishtinë një mbrëmje me ju, takim me leksuesit. Si kaluat në këtë mbrëmje? Po kalova shumë mirë, në Buzuku është botuesi im për Kosovën, kam 5 libra të botuar të Buzuku, që janë poezi, ese dhe romane, dhe në studio Buzuku ishte një mjedisiri që unë nuk e kisha njohur më parë. Ishte një ambient shumë i mirë ku mblodhen dashamirë të letërsisë, dashamirë të veprës time. Unë isha bashkë me gruan dhe ajo çka i bëri më shumë përshtypje gruas time, pra po jap një pasqyrë jo thjesht originalin, ishin cilësia e pyetjeve. Gruaja ime ka qenë me mua me qindra herë nëpër takime të kësaj natyre, por më tha se pyetjet ishin shumë thelbësore, çka tregonte, edhe unë e përforcoj, tregonte se ato zonja dhe ata zotrinj kishin ardhur me një kureshtje dhe me një dashamirësi ndaj meje. Po, për cilat libra diskutuat me leksuesin? Po diskutum në radhë parë për libra që janë të botuar tek Buzuku, që do të thotë një libër me poezitë zgjedhura, Harrimi i dashurisë, një ese mi diskrimeve dhe mirazheve, romani Gjinkallat e vapës, romani 366 ditë për të ndjellur gjumin, pra 366 rrëfenja për të ndjellur gjumin, pra në këtë kuptim u ishte e fokusuar kryesisht te këto libra, por jo vetëm, u bën edhe pyetje në përgjithësi për raportet e mia me historinë, raportet e mia me politikën, si janë ndërtuar politika dhe letërsia në jetën dhe në veprën time, pra pati pyetje shumë interesante. Keni qenë ministër jashtëm i Shqipërisë, ambasador në Francë, e keni pasur shumë funksione të tjera politike në Shqipëri. Krahas këtyre punëve edhe keni shkruar. Sa ju kanë ndihmuar këto funksione në krijimtarinë letrare? Nuk më kanë ndihmuar nga një aspekt, nuk më kanë ndihmuar sepse më kanë marrë kohën dhe nuk ka letërsi, sidomos nuk ka romane pa kohën e nevojshme për t'i shkruar. Pra në këtë kuptim, politika në ato nivele ku kisha arritun përgjësish, politika më ka marrë shumë kohë që do duhet të ishte e shkrinë. Por nga ana tjetër, më ka dhe një përvoj që është shumë pasuruse e shkrimit tim, e letërsis time, sepse une kam një tem, një prokupim permanent në veprën time, marrëdhëniet e njeriu shqiptar, individit shqiptar, me historinë, me hëtë madhe, po historinë e kanë përcaktuar shumë politikanë të nivelit lartë, ata janë vendimmarrësit, ata e përcaktojnë në rrjedhën e ngjarjeve në një masë shumë të madhe, dhe mua funksionet politike që kam pas, më kanë dhënë mundësi ta shoh pushtetin nga brenda, ta kuptoj më mirë mekanizmin që vendos, herë në mënyrë cinike, herë por më rrallë në mënyrë humane për fatin e individit. E thatë dhe jo, pra nga funksionet që keni pasur mundësi t'i njihni thellësisht edhe problemet e ndryshme shqiptare. E thash këtë për t'u ndërlidhur me personazhet e juaja. I keni personazhet reale apo imaginare? Në të gjitha rastet personazhet janë imaginare. Kjo nuk do të thotë se nuk ka elemente të ndryshme personazhesh reale që janë kryzu me jetën time në një momenta në një tjetër, por në thelbin e tyre personazhet janë imaginare. Pse them janë imaginare? Sepse një nuk është si piktura letërsia, do më thënë, një model nuk të mjafton për të ndërtu një personazh letrar. Do marrësh shumë gjëra nga shumë njerëz që i ke njohur, duke nxjerrë pastaj edhe nga vetja për të ndërtu një personazh. Nuk mund të ishte një personazh me një model të vetëm Ana Karenina Tolstoj. Do ishte shumë femra ruse të asaj kohë, të asaj shoqërie, të ati brezit, të cilat në kanë tërhequr vëmendjen e Tolstojit për të ndërtuat e personazh dhe ka marrë tiparet njërës e tjetërës, episodet njërës e tjetërës dhe i ka përpunu sigurisht në mullirin e imaginatës ti.
Janë disa shkrimtarë që e kanë lënë politikën për të marrë me letërsi. Jeni edhe ju njëri prej tyre. Është më e lehtë të krijosh letërsi apo të merresh me politikë? Janë të pakrahasueshme, se janë vëmendtari shumë të ndryshme. Sigurisht që politika ka një lehtësi në raport me shkrimin, me letërsinë, sepse politikën e bën me ekip. Pra ke shumë njerëz që të ndihmojnë, që në lindjen e ides, të ndihmojnë ta qartësosh iden, të furnizojnë me informacione që i duhen për të bërë ideja aksion pastaj në marrjen e vendimit, në zbatimin e vendimit. Kurse puna shkrimtarit është vetëm, je nga aja të zhëja, vetëm e përpunon subjektin, vetëm e shkruan, e rishkruan, e përpunon përsëri. Pra në këtë kuptim puna shkrimtarit është vetmitare dhe ka gjithë vështirësitë e një pune vetmitare, kurse puna politikanit është me ekip dhe ka gjitha lehtësitë e punës me ekip. Po në këtë kuadër, derisa shkruani dhe njëkohësisht edhe merreni me politikë, a e dëmton politika letërsin, apo e ndihmon? E kom fjallën në përmbajtje, në... Po, politika në shkrim është si kripangjell, po e hodhe me masi, jep shumë shije, po e te prove, po i hodhe me te pri, nuk hahet, po i hodhe pak përsëri gjella, nuk ka shije, pra në këtë kuptim, unë nuk besoj se ka letërsi apolitike, që ka letërsi ku nuk gjendet një mënyra në një tjetër jehona e politikës. Por në qose te prohet, ajo nuk është më letërsi, pra humbet, pra ndaj e krasova me kripën gjellë. Si kur të ishit në këtë kohë Ministër i Kulturës, çka do të bënit lidhur me politikat kulturore në raportet Shqipëri-Kosovë? Ka shumë për bërë. Unë jam i mërzitur që nuk është bërë aq sa duhet, ose është bërë shumë pak. Por në mënyrë urgjente, për shembull, është një problem që unë nuk e kuptoj pse nuk bëhet, që ma ngritën këtë, që ka të bëjë me librin. Do më thënë, për të sjellë librat e botuar në Tiranë, në librarit e Prishtinës, paguhet dogan, paguhet të vëshë, bëhet një serë pagesash, të cilat e rrisin në mënyrë artificiale çmimin e librit, e vështirësojnë qarkullimin e librit. Dhe e njëjta gjë, për sjell botuesit të librat e mi të botuar tek Buzuku, për të ardhur në Tiranë duhet paguar nga botuesi, duhet pagu dogana, të vëshëja njësoj si për patatet apo si për panxharin e shëndur. Në këtë kuptim unë besoj se shumë gjërat cilat bëhen fare lehtë me vullnet të mirë, nuk janë bërë. Të do të që ka mungu vullneti, pra nëse unë do të kisha Ministër Kulture, do të bëja presion në nevojshëm, se nuk i vendos Ministri Kulturës, do i vendos qeveria, i vendos parlamenti, por unë do të bëja presionin në nevojshëm për ta lehtësuar dhe për ta mështetur, jo vetëm lehtësuar, për ta mështetur procesin e integrimit kulturor midis dy pjesëve të kombit. Nuk ka asnjë kuptim që flitet për integrim kulturor në Bashkimin Evropian, ndërka që ne nuk arrim të flasim për integrimin ton kulturor me njëri tjetën, sepse historia e këtyre dy pjesëve të kombit shqiptar, historia politike për cilën folëm pak më parë, ka evoluar në mënyrë të ndryshme pas luftës dytë botërore, bile gjatë gjithë shekullit 20. Detyrimisht shfaqjet kulturore, gjithë prodhimi kulturor, sjellja kulturore e një shqiptari të Gjakovës dhe një shqiptari të Tropojës siç jam unë, pra që janë vetëm 20 kilometër rrugë ndarje, janë të ndryshme sepse janë produkte të itinerareve, të rrugëve të ndryshme që kemi ndjekni. Dhe kjo gjë ka përcehet përmes integrimit, përmes shkrirjes së zhvillimeve, për të kriju një hapësirë unike kulturore. Kjo nuk ka të bëjë asgjë me Shqipërinë e madhe, Shqipërinë e vogël, me ndryshim kufish. Por integrimi kulturor, krijimi një hapësire unike kulturore nga Konispoli deri në Mitrovice, deri spohim me i bo kufit, është i domosdoshëm. Zotri Mustafaj, cilin nga librat tuaj e konsideroni si më të arriturin tuaj deri tani?
për sotin e kam vështirë të atë. E ki vështirë. Por le të themi i fundit, tani bëjmë si si njerëzit që dashurinë e fundit e quajnë dashurinë e jetës dhe më të rëndësishme. Romani im i fundit quhet Fati i Marr dhe është botu vjet në vjeshtë, unë zakonisht në vjeshtë i botoj librat e mi. Ka një subjekt ndryshe, është një roman që tregon një Shqipëri që nuk ekziston. Për fat të keq, më tregon një Shqipëri që e mori pavarësinë në kohën e lidhjes Prizrenit, që mori njëkohësisht me Serbinë, Bullgarinë dhe Malin e Zi dhe që ka një zhvillim krejt ndryshe nga ajo, një fat historik krejt ndryshe nga ai që pati, domethënë, kur nuk është kufiri aty ku është, kur Shqipëria është në antare themeluese, Shqipëria në kuptimin e kufive natyror është antare themeluese e NATO-s, e Bashkimit Evropian, e kështu me radhë. Është një lloj prallë shumë e bukur, por që mund të kishte qenë e mundshme, dhe që unë ja kam treguar vetes duke e shkruajtur dhe që pastaj ja u tregoj lexuesve kur ata ta lexojnë. Jeni i përkthyer në disa gjuhë të huaja. Sa është i rëndësishëm përkthimi letrar në ditët e sotme? Po për një shkrimtar është ka rëndësinë e vet, domethënë unë si unë kam thënë një herë dhe e përsëris që për mua si shkrimtar rëndësinë kryesore ka të lexohem në gjuhën amtare. Por përkthimi në gjuhë të tjera ka një rëndësi shumë të madhe sepse është një lloj verifikimi. Pa. Shkrimtari kur shef një roman që nga shqipja përkthehet në frëngjisht, do kur shef që e pëlqen në Francë, atëherë që është një lexues me një background kulturor krejt tjetër, me një background identitar krejt tjetër e kështu me radhë, atëherë ky fiton një farë sigurie se ka ka rritë të dalë nga provincialismi. Ka thënë mesazhe që janë universale, por kur i njëjti roman botohet pastaj në arabisht. Atëherë është garanci akoma edhe pëlqehet përsëri nga lexuesi arab, nga mediat arabe, nga kritika letrare, nga studentët e universitetit. Atëherë e kupton që shiko prap një lexues arab nuk është njësoj me një lexues francez. Një kritik letrar arab nuk është i njëjtë, nuk ka të njëjtën optik vështrim me një kritik letrar francez. Atëherë kjo jashton besimin në vetë. Dhe kështu mund unë kam romanet për kyrën 10 gjuhë i njëti roman. Janë 10 ballafaqime të ndryshme të cilat të shtojnë besimin se jenë rrugë të mbarë, të shtojnë besimin dashurinë për punën tënde, se duhet ta dush punën tënde që të mund ta bësh mirë. Në një intervistë keni thënë, e ndjej në ndërgjegje një ndjesi të përhershme për të marrë pjesë në debate publike për çështje të interesit qytetar. Cili është preokupimi juaj më i madh aktualisht për qytetarin shqiptar? Qytetari shqiptar nuk ka vetëm një preokupim, pra sipas mendimit tim, problemi më i madh për qytetarin shqiptar është zgjimi i vetëdijes së tij për të mos u pajtuar me të keqen. Ne kemi një si do të po flas për Shqipërinë këtë rast, jo për Republikën e Kosovës. Ne kemi një opinion publik që po atrofizohet, po pajtohet me të keqen. Dhe për, ne kemi jetu një kohë kur opinioni u pajtu me të keqen dhe vujtëm 20 vjetë. Tani, ne kemi një opinion publik që gjithnjë më pak revoltohet nga korupcioni shumë i madhë që vihet të re, që zbulohet nga drejtësia, nga mediat, nga vëzhgusit ndërkombëtar, që pajtohet me një qeverisje të keqe, në më tanë që janë gjëra që një opinioni publik i një shoqëria qytetëruar nuk duhet të pranonte. Pra për mua problemi kryesor është konformimi i njeriu shqiptar të Shqipërisë me të keqen. Mm-hmm. Dhe kjo sepse kjo un kam qenë në poste politike të larta, nëse nuk ke frikë nga opinioni publik, ki nuk ke frikë se nuk t'japin votën, fillon e abuzon, domethënë. Për ne kemi sot një klasë politike që nuk ka frikë sa duhet, ka pak frikë, mund duhet kishte shumë më tepër, pra nga opinioni publik, prandaj edhe abuzon. Çka do të thoshe dëgjuesve të Radio Kosovës dhe lexuesve? Po e para do të thosha që shpresoj se sa më shumë nga dëgjuesit janë edhe lexues, sepse jo çdo emocion çdo dëgjues është edhe lexues, pra do t'ju thosha dëgjuesve të Radio Kosovë që lexoni libra, mos harroni se nuk ka qasje
më të dobishme për njeriu që ai të flas bukur, të mendoj bukur dhe të jetë edhe të argëtohet, mm-hmm. sesa përmes leximit të letërsisë artistike. Lexuesve do t'ju thosha që dëgjojni edhe Radio Kosovën sepse do mësoni shumë të vërteta mbi jetën e Kosovës, mbi jetën e shqiptarisë, mbi historinë e saj dhe aktualitetin. Falenderoj shumë zotri Mustafaj. Shumë të faleminderit që ishe sot me ne. Ishte kënaqësi për mua. Suksese të tjera. Faleminderit.